duket e padrejtë u godasësh dikë që mendon se të gjithë janë duke ngulur nga një thik pas shpine. Ky është rasti i Albin Kurtit. Ato po e godasin të gjithë, nga brenda dhe nga jashtë Kosovës, nga afër, nga anash, nga larg dhe nga lart. Megjithëse të gjithë kanë të drejtë kur i kërkojnë të sillet si një politikan i përgjegjshëm, të gjithë kanë gabim kur mendojnë se ai ndjehet keq. Pandishmëria është pika më e fortë e Albinit. Ai nuk jeton si një politikan me lëkurë të hollë, por si një martir pa trup dhe prandaj pa lëkurë. Martirët nuk kanë lidhje me plagët, me dhimbje dhe me torturat e shpirtit. Ata nuk ndjen asgjë. Kjo është arsyeja pse sot të gjithë po habiten se si ky njeri nuk po bën asgjë që të shpëtojë nga ato që me siguri i quan thika, kurthe, pabesia popullsi, siç do të bënte çdo politikan normal. Prandaj, nuk do e ndjeje edhe këtë që po them. Çka më lehtëson duke e ditur që megjithëse do ta konsideroj një thik, prap nuk do t'i dem. Arsyeja pse nuk ndjen, kur i thon se po dëmton Kosovën, është e thjeshtë. Kosova nuk është territori që ai duhet të shpëtojë, por është territori ku ai ka vendosur të vritet për të shpallur martir. Kohët e fundit, ai nuk po duron më, duke menduar pa pushim për ditën e martirizimit të tij. Ai po ngutet dhe po i lutet të gjithëve ta vrasin me radhë ose njëkohësisht. Serbëve, shqiptarëve, kosovarëve, evropianëve, rusëve dhe amerikanëve. Është i vetmi njeri në planet që ka bërë bashk tre superfuqi kundër: Amerikën, Rusin dhe Evropën. Të gjithë nuk e duan për arsye të ndryshme, të cilat Albini përpiqet çdo moment i bashkojnë në një. As Zelenski dhe as Kim i Koreas nuk e kanë arritur dot këtë sukses, sepse megjithëse sillen keq, pothuajse çdo ditë në fund të fundit ata sillen si politikan, sepse ata kanë qëllime praktike në jetë. Kurse Albini ka një qëllim tjetër. Ai kërkon të vdesë si politikan dhe të jetojë si një martir, dhe prandaj po i fton të gjithë ta vrasin politikisht. Ky fiksim i tij për të jetuar një jetë tjetër pas vdekjes duhet të jetë i hershëm dhe ndoshta ka lindur nga leximet apo nga ndërimet e tij të fëmijërisë. Shpresoj që ai më mirë kupton nëse do i them se leximet e rilindjes kombëtare shqiptare i kanë bërë dëm. Një njeri që interpreton keq rilindasit vjen një ditë që beson se e gjithë bota është kundër shqiptarëve dhe se shqiptarët, si kërthiza e botës, do t'i mbijetojnë çdo padrejtësie pa bërë vetë asgjë ose duke bërë keq çdo gjë. Rilindja jonë kombëtare kishte një aspekt të fortë kulturor dhe gjuhësor, por nuk kishte qëllim politik. Prandaj nga leximet euforike të poezive të rilindjes u mbroj gjua shqipe, por nuk u formua dot rezistenca shqiptare kundër pushtuesit turk, si dhe përpjekjet për të ndalur zvoglimin e Shqipërisë. Rilindja na mësoi të flisnim shqip, por jo të luftonim dhe aq më pak të negocionim, ndërsa ne bënim lojra të vogla barazhesh. Të tjerët bënin diplomaci dhe prandaj na morën territore, siç ishte edhe rasti i Kosovës që mbeti jashtë kufive shtetror. Në këtë mënyrë të tjerët u zmadhuan, ne u zvogëluam duke bezdisur Evropën me tym dhe kësisoj duke ndihmuar fqinjët. Nuk dua ta quaj Albin Kurtin një viktimë të rilindjes, por ai po bën sot të njëjtën gjë. Po ndihmon fqinjët duke ndezur zjarre të vogla me faqet e poezive të vjetra. Një lloj si 100 vjet më parë po humb Evropën dhe Amerikën, duke i kaluar në krahun tjetër të kufirit. Me që nuk është politikan dhe as nuk do që të jetë, ai nuk kupton ose bën sikur nuk kupton se Perëndimi nuk pranon një front tjetër në brendësitë të territoreve të tij, ndërkohë që ka një front të hapur në Ukrainë. Por jo vetëm kaq, Perëndimi kërkon ta shkëputë Serbinë nga Rusia duke i bërë disa favore të vogla, duke i dhuruar një shoqat serbësh në Kosovë, që ata e quajnë asociacion. Albin Kurti beson ndoshta me të drejtë se nëse serbët marrin këto të drejta, pra organizonin një shoqat me autonomi të zjeruar, atëherë brenda Kosovës do të krijohet një Kosovë serbe, e cila nesër mund të shërbejë siç e shërbeu Donbasi Rusisë për të ndërhyrë në Ukrainë. Sigurisht, nuk është e njëjta gjë. Na pëlqen apo nuk na pëlqen, Perëndimi kërkon ta bëjë edhe Serbinë Evropë dhe serbët evropian, me apo me ndihmën e shqiptarëve, kjo ka për të ndodhur, çka nuk është keq për shqiptarët, përkundrazi. Ajo që po ndodh në Kosovë nuk ka lidhje vetëm me shqiptarët, dhe as me Albin Kurtin. Perëndimi kërkon të zbojnë rusët nga Kosova duke joshur serbët. Prandaj kjo nuk është betejë e Albinit, por e Perëndimit, dhe ai po ngatrohet kot në një territor që të tjerët e duan për qëllime të ndryshme, ndërsa ai e do për të kthyer në martir. Kjo është arsyeja pse ai është në konflikt me Perëndimin dhe duke mos kuptuar çfarë po ndodh, po pengon. Por nëse Albini nuk ndihmon, nuk i lejohet të pengojë. Kur ai të marrë procesin e martirizimit, kufiri që sot ndan Kosovë me Serbin mund të jetë kufi evropian dhe jo me serb, dhe aq më pak rus, siç duket sot. Prandaj Albin Kurti duhet të fillojë të shohë jashtë kufirit të Kosovës. Bota ka ndryshuar. Gjërat jashtë Kosovës nuk janë më siç ishin para 10 vitesh apo para 100 vitesh. Martirët janë mbyllur nëpër muze. Pragmatistët vendosin. Kur ai të shikojë pak më larg, të kuptojë se nuk mund të pengojë Perëndimin të bashkohet me Shqipërinë, me Kosovën dhe me Serbinë. Prandaj e ka gabim dy herë. Edhe si martir, edhe si politikan.